بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فلندرويم الله من الأرسوم نكبط مندر سريش موتاكو كت مجلس dhe me përkujtu vetëm fillimisht dhe ju me fjalët e Allahut lartësuar dhe me fjalët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Elusim Allahun e lartësuar që të na bashkojë në xhennetin Firdaus ashtu siç na ka bashkuar këtë vend. Pra sot inshallah taala do ta marrim një temë lidhje me një dukuri shumë negative e cila është përhap në popullin ton, pra mbrëmjet e maturës që mohën me nxënca të cilët përfundojnë shkollimin e mesëm. Do të cekim insha Allahu Teala disa gjana ose disa dokuri cilat gjinden këtë manifestim ose në këtë festim, cilat e bojnë të ndaluar rrëpsisht pjesëmarrjen e muslimanit me një vend të tillë. Ne e dim se këtë çështje i mundon shumë nga profesorët, shumë nga xhallarët, shumë nga prindrit, edhe gjitha ato ankesa dhe ligjërata cilat mohen këtë drejtim ose bëhen këtë drejtim, prapë se prapë nuk gjenë do të një institucion, Ministrinë e Arsimit, ose dikun tjetër, që i merë parasysh këto dhe merë në i hapë për me regulu këtë qështje. Fillimisht ne, insha Allahu Teala, do t'i cekim disa cilësi, ose disa veçori, që janë prej më dallumëve, ose më dalluara, që e ndjekin mbrëmjen e maturës, ose festimin e maturës. Ato janë shumëta, do të dukurit negative, cilat e përcjellin këtë festim janë shumëta, mirë po ne do t'i cekim vetëm disa cilat janë kryesore, ose cilat janë më të mëdha. Prej tyre fillimisht kisha veçu, do të lakuriqësia e cila shfaqet tek gjinia femrore me pjesëmarrjen e tyre këtë manifestim. Ne e dim se lakuriqësia, ose zhveshja e gjysës trupit, ose mbulimi i gjysës tjetër, është një smundje shpirtërore që i godet njerëzit. Lirisht mund të quajmë smundje shpirtërore. Nga se njeriu i cili është normal, njeriu i cili është i vetëdijshëm, edhe është i arsimuar, nuk e bën një gjatë tjetë. Edhe nëse është musliman, hiq. Ne e shohim vendet e perëndimit, nuk ka lakuriqësi për shembull, si që ka në vendin tonë. Kjo na jep me kuptu se vetëdijsimi tek ne është shumë i ulët, krahasim me vendet e perëndimit, edhe pse ata i përkasin një fest tjetër, ne i përkasim një fest tjetër. Fatkeqësisht e them këtë. Mirë po ne e gjejmë se tek ne kjo dukuri do të është e përhapur me të madhe, e në veçanti në festimin e kësaj nate, e cila është bën natë shumë madhështore në mesin tonë. E lusim Allahun të na mbrojë. Lakuritësia është një sprovë shumë e madhe për gjininë mashkullore, për meshkujt. Në përgjithësi kjo, qoftë i ri apo plak. Mirë po në veçanti, është një sprovë e madhe në këtë natë për ata të ri cilët përfundojnë shkollimin e mesëm. Nga se ata cilët përfundojnë shkollimin e mesëm, do të mosha e tyre është mosha ma kritike. Është mosha që ndikohen mas shumëti nga lakuritësia, nga kjo sprovë e madhe. Ndërsa ne e gjejmë se pikrisht natën kur ata përfundojnë shkollimin e mesëm, që ngritën një shkallë më të lartë njerëzisë, do të pej adoleshent dalin njerëz që janë të matur, konsiderohen si të ditur, konsiderohen një shtresë pak më e lartë, më e vetëdijshme, e shohim se do të pika e parë që i përcjell është sprova e lakuritësisë. Allah i na ruaj. Allah i lartësuar ka treguar në Kur'an se lakuritësia nuk është nga adetet e muslimanëve. Por na ka treguar se lakuritësia është nga adetet e ignorancës parë, do të para zbritjes të Islamit. Çfarë thot Allahu i lartësuar në Kur'an kur i porosit gratë e pejgamberit alayhis salatu wassalam? Çfarë thot? Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Dhe mos i shfaqni bukuritë juve ashtu si shfaqshin ato, do të një ignorancën e parë, do të një ignorancën para islamit.
Pejgamberi Allahu i lartësuar me këtë fjalë, kur ja ka zbrit pejgamberit alayhisalatu wassalam, ju ka drejtu grave pejgamberit alayhisalam fillimisht, pastaj grave gjithë këtij ummeti. Do të na ka tregu se kjo nuk është cilësia atyne që janë vetëdijsuar, cilësia atyne që janë ditur, po është cilësi e ignorancës Allahu i naruam. Po ashtu profeti alayhisalatu wassalam ka tregu se nga gjana që është frigu mas shumëti për burra të umetit ti, është fitnje e grave. E fitnje e grave është edhe më e madhe, kur ato dalin gjysëm lakuriqe, Allah i naruj. Qëfar ka thonë pejgamberi alayhisalam në lidhje me këtë çështje? Ka thonë, me të rak të ba'di fitneten, akhwafu ala rrijali minen nisa. Thotë pejgamberi alayhisalam, nuk kumlan pas meje, fitne që i frigohëm ma shumë për burrat, do të umetit tim, se sa gratë. Do të pej fitne që është frigu ma shumë të pejgamberi alayhisalatu wassalam për këtë umet, që ka me godit këtë umet, është fitnja e grave. Allah i naruj. Nëse gratë e një populli dalin nga vija e moralit, atër del nga vija e moralit edhe vetë populli. Ose shumë nga lufta që janë zhvillu më herët, kur kanë dash me e prish një popull, qëfar kanë bëhë fillimisht? Kanë shku edhe e kanë prish moralin e grave. Kur është prish morali grave, atëherë automatikisht është prish edhe morali i burra, nga se janë dy gjana cilat e njekin njana tjetërën. Për këtë pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë se nga fitnë që i frigohë mësë shumëti për burra të umetit tim, është fitnja e grave, Allah i naruj. E pikrisht në këtë natë, do të ne e shojmë se si shkojnë, do të motra tona me e festu këtë natë. Do të me robat më provoku se që egzistojnë ruzullin të kësorë. Allah i naruj. Pashtu pejgamberi alayhisalatu wassalam ka tregu se lakuriqësia është një nga shkaqet që ai person e fiton mallkimin e Allahut, dhe mallkimin e pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe mallkimin e njerëzve në përgjithësi. Ka tregu pejgamberi alayhisalatu wassalam me një hadith, se në fund të umetit tim, thot do të ketë njerëz, cilë do të hypin disa samarës që i përngjajnë dhoma, dhe me to thot do të vinë dhe do të zbresin para dyrëve të xhamisë. Kur ka fol tash për cilësitë e grave tyne, çfarë ka thënë pejgamberi alayhisalam? Ka thënë gratë e tyne janë të veshura për të zhveshura. Si e kanë komentu dietar këtë pjesë të hadithit, janë të veshura për të zhveshura, realisht, ato në gjuhën e popullit quhen të veshura, nga se kanë një pjesë të veshur. Mirë po, me analizu veshjen e saj, na del se realisht aja është të zhveshur. Ose kanë thonë, këtu janë për qëllim robat cilat janë të i dukshme. Realisht është robë, e vënën bisupe, mirë po i do këtë lëkura e saj, nga se është e të i dukshme. Si do që tjetë, do të ka tërgu pe i gambera ale i sëram, sa ato quhën dveshura, por realisht ato janë dzhveshura. Ka thonë kokat e tyre janë si gungat e deveve, cilat janë të dopta. Qëfar ka thonë pas kësaj pe i gambera ale i sëram? Mënyrë urdhërore. Ka thonë malkoni ato, nga se ato janë të malkume. Pasi që ka cekejt këta pejgamberi alayhisalam ka hap urdhër dhe ka thonë, mallkoni ato, nga se ato janë të mallkume. Nga kush janë të mallkume? Pra nga Allahu i lartësuar, edhe nga vetë pejgamberi alayhisalatu wassalam. Po na ka urdhnu edhe neve që me i mallku. Mirë po muslimani nuk guxon që me i mallku do të mënyrë personale, për shembull filani ose filania, filania, mirë po lejohet mallkimi në mënyrë të përgjithshme. Në mënyrë të përgjithshme, pa e veçuar askën. Do të kjo është rregull e shariat. Pastaj vazhdon pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe thot në këtë hadith, nëse do të ketë pas jush, do të umet tjetër, atëre gratë aty umetit që do të kishin ardhur pas jush, do të i kishin marrë shembull gratë e umetit tim, cilat dalin këtë mënyrë, për me fillu edhe ato me dal lakuriq, ashtu thot siç i keni marrë ju, do të gratë e juve, për shembull gratë e umetit që kanë qenë para jush, do të krishterët dhe jahudit, Allah i naruaj. Edhe pikrisht kjo ka ndodhur.
Kjo është një mrekulli për mrekullive të pejgamberit alayhis salatu wasalam. Nga se ka paralajmëruar për diçka dhe realisht ka ndodhur në umetin e tij. Ka paralajmëruar para sa vjetë të pejgamberit alayhis salam që do të bëhet një gjë e tillë, ndërsa ne sot po jetojmë me një kohë e cila kjo fjalë e pejgamberit alayhis salatu wasalam është bërë realitet. Kjo fjalë e pejgamberit alayhis salatu wasalam ka kaluar në vepër, siç i shohim ne sot motrat tona, vajzat tona që dalin këtë mënyrë, do të veshura, mirëporalisht zhveshura, do të flokët e tyne me flizurat ndryshme i bojnë si gungat e devëve, kështu me radhë, mirë po ajet që do të më nafrigu neve është se pejgamberi alayhis salatu wasalam ka thonë që ato janë të mallkuar edhe mallkojnë edhe ju. Nga kjo hadith po ashtu kuptojmë se ndodhë që burri i kësaj grua shkon në xhami, falet, nga se ka cek pejgamberi sa më herët hadith. Që zbresin para dyrëve të xhamia, do të realisht hin falën këta persona. Mirë po vajza e ti, ose gruja e ti, ose dikush tjetër, nuk do me praktiku fenë islame, edhe pse e quen vetin musliman, dhe i merë këto tradita, cilat nuk janë tradita besimtarve, Allah i naruj. Kjo ishte, do dhët, jo vepra ose cilësia e parë, e cila e për cilë, do të festimin e mbramjes të maturës, që është lakuricësia, cilën e gjejmë të çdo femër e cila merë pjesë në këtë manifestim. A keni po ndë njëherë ndoj femën me shami të ke festu maturën kësi vendet tila, unë përvejt e endë nuk kam po. Nga se aje cila ka moral, nuk e ka vendin aty. Pej cilësive tjera cilat e përcjellin do të festimin e mramjes të maturës, është edhe i moraliteti, ose zinaja, Allah i narujt. Është një cilësi edhe një smundje tjetër që e ka godit poplin tonë me të madhe. Një cilësi e cila nuk është nga cilësit e islamit, mirë por realisht nuk ka qenë edhe nga cilësit e kombit tonë. Ashtu si që nuk ka qenë, do të cilësia e parë, do të lakurisia, nuk është për cilësive të kombit tonë. Me dalë dal lakuric, ose gjysëm lakuric. Për kundra zi, gratë e popullit tonë maherët, jo që s'kan dalë dëzhveshura, si që dalin sot. Mirë po, ka pas edhe regula ma ekstreme në kombin tonë. Edhe të ata që s'kan qenë musliman hiq, po kan qenë shqiptar katolik, ose shqiptar ortodoks, edhe pse kja është e pak. I kem po që janë konë dëzhveshura, kam pas shamin kokë, nuk janë përzi burra edhe gra bashkë, e kështu me radhë. Do të ne le që i kem shu fenë, që është një gjuna shumë i madhë, një shkelje shumë e madhe, mi pora alesh na e kemë qu edhe kombin, ka se kemë dalë edhe për mbinarve të kombis shqiptar. Nuk i përket këj moral as kombis shqiptar, mës flasim ma për anën e fezë. Pra për cilësive tjera që për cilë këtë festim natës maturës, është i moraliteti apo zinaja. Një smundje tjetër e cila është përhapë në popullin tonë me të madhen. Edhe është bon aq e natyrshme, sukur me i fol dikuj. Qaq e natyrshme është bon, zinaja. Këtë natë për cilë kjo dukuri shumë nënçmuese për popullin tonë. Allahu i lartësuar jo që na ka ndaluar me u përfshin zina, mi po na ka ndaluar edhe çdo shkak i cili çon drejt zinas. Ta ka ndaluar shiqimin haram, pse? Se rezultat i shqiqimit haram është zinaja. Ta ka ndalu për shëndetjen me dorë, ndaj aty në grave, që e ketë leju me martojësën me ta, nga se kjo mund më konë njën nga shkacet e cila thirë në zina. Ta ka ndalu shkumjen haram, ose ndëgjimin e haramit, e kështu me radhë, nga se gjitha këto janë shkacet cila tyje të qojnë në zina, e më sflasin për vetë zina. Qëfar ka thënë Allahu i lartësuar? Wala taqrabu zina. Dhe kurse si, mos ju afroni zinas, ka thënë Allahu i lartësuar. Mos ju afroni, që nëjë me kuptu se, mos i veproni edhe shkacet, cilat të shpijen në zina. Innehu kane fahishatan wa sa'a sabila. Nga se me dëvërtet zinaja, do të imoraliteti, është një vepër e shumëtume dhe është një rrugë shumë e keqë. Dhe realisht është kështu. Me të vërtet zinaja është një vej për shumë e shumëtume.
një vepër e cila fatkeqësisht tek ne ka gjetë vend. Edhe është bërë shumë normale, sa që kanë fillu edhe haptas, Allah i në rujtë. Allahu mas në sprovoft me një gjantë tjithë. E në këtë natë, do të festimin e mbramjes të maturës, e gjejmë se zinaja është më të madhe, Allah i në rujtë. I moraliteti është më të madhe. Nuk mund njëtë ndryshe, kur gjitha shkaqet në të festim, janë që të qojnë drejtë zinasë. Dhe si la kuricësia, si parfymi nga fajzat, bashkimi i dy gjinive, pirja alkoholit, këtë këto janë shkaqe, cilat tyje të asigurojnë në fund zina në Allah i në rrujtë. Po ashtu pejgamberi alejsalatu vesselam ka tregu se shfaqja i moralitetit këtë mënyrë si që ne e shojmë sot tek ne, është nga shenjat e kiametit. Ka thonë pejgamberi alejsalatu vesselam, nga shenjat e kiametit është ngritja e diturisë, vendosja e ignorancës, është prezenca e ignorancës, pirja alkoholit dhe shfaqja e zinas. Këto katër shkaqe, si do të pothuaj se tet katrat janë prezente tek ne, na tregoi pejgamberi alayhisalatu wassalam se janë prej shenjave të kiametit. Allah i na ruaj. Do të një prej tyre është përhapja e zinas. Po ashtu me një hadith tjetër pejgamberi alayhisalatu wassalam ka treguar se nuk ka popull që shfaqet imoraliteti haptas dhe se nuk e godet atë popull smundje, nuk e godet atë popull do një smundje e cila nuk ka qenë e njoftur të pararësit e tyre. Edhe kjo realisht ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur me përhapjen e prostitucionit ose imoralitetit? Ka ardhur një smujë si rezultat i kësaj, e cila në mjekësi ende nuk ka shërim. Aja është smundje sidës, aicit, Allah i në rujtë. Do të kjo është një vërtetim tjetër i fjales pejgamberit, alejsalam, që ka thonë nuk ka popull që shfaqet zinaja haptas aty, vetë se ka me godit atë popull, smundje e cila nuk ka qenë e njoftur të pararësit e tyne. E në këtë rast është smundje e sidës ose aicit, Allah i në rujtë. Kjo është një cilësi tjetër e cila përcjell mbrëmjen e maturës. Një cilësi tjetër e cila po ashtu është shumë e shëmtuar, e cila përcjellet nga vet maturantët edhe nga vet profesorat, është pirja e alkoolit më të madhe. Nuk ka tavolinë mbrëmje të maturës që s'ka alkool. Dërsa pejgamberi alayhissalam çfarë ka porosit besimtarin? Ka thonë ai i cili beson Allahun edhe ditën e kiametit, ka mos ulet në tavolin ku pijet alkoholi. Mos flasim me pija i vetë. Mi po ka porosit mos me ul në tavolin ku pijet alkoholi. Pejgamberi alayhissalam me një hadith tjetër 10 kategori ka mallku për shkak të alkoolit. Gjithë ata që përfshinin alkool, ai që e bën, ai që e prodhon, ai që e shërben, ai që e pin, ai që e ndreq, do 10 kategori cilët mirën me alkohol, i ka mallku Allahu i lartësuar dhe pejgamberi alayhisalatu wassalam. Për këtë arsye, alkoholi është një nga smundjet që ka godit fatkeqësisht popullin tonë, e cila është përhapur në të madhen popullin tonë, e cila shërbehet pothuajse në çdo lokal, 99% lokalëve shërbejnë alkool, edhe është bërë shumë normale, a realisht kjo sjell probleme fillimisht në veten tonë, pastaj sjell probleme në familjen tonë dhe padyshim që do të më sjell probleme edhe në shoqëri. Sa e sa të lashja vjen shkaku i alkoholit. Sa ndeshja në komunikacion bëhet për shkak të alkoholit. Sa mbytja bëhet për shkak të alkoholit. Sa harxhimi shkon për shkak të alkoholit. Sa probleme në familje ndodhin për shkak të alkoholit, po ashtu në shoqëri. Do të është një smundje shumë e rëndë. Ndërsa ne e gjejmë se mbrëmje e maturës me këtë gjenerat të re festohet pikrisht me alkohol. Edhe ata duke i marrë shembull vetë profesorat cilët marrin pjesë në atë festim të maturën. Ku ata do të më konë shembull për të mirë, për nxënësit e tyre, jo shembull për të keq. Allahu i lartësuar na ka tregu se
Për me qenë njeriu i shpëtuar këtë botë nga gjithë këto probleme që i cekëm, dhe për me qenë i shpëtuar nga dënimin botën tjetër, duhet me ju largu alkoholit dhe punëve tjera të ligë. Çfarë ka thënë Allah i lartësuar? Ja e ju helledhina amen, ju ka drejtu me këtë fjallë aty në cilë kanë besu. Ka ndojë të cilë të keni besu, do të keni pranu Allahin për Zëtë. E keni pranu pejgamberin a.s. për pejgambert juven. Innama al-khamru, ka thonë me dëvërtet alkoholi, wal mejsir dhe bijozi, wal ansabu, do të dhe idhujt, wal ezlamu, do të hedhja e shigjetës për fall ose falli, rritësun min ameli shëjton, janë vepra në dyta të shëjtonet, fejtë të një buhu, largonu prej tyne, lallikum të flihun, në mënyrë që tjeni të shpëtum, pra të shpëtoni në dy njët nga këto probleme që i cekëm më lartë, edhe të shpëtoni në ahiret nga dënimi cili vje prej konsumimit alkoholit, Allah i narujt, si që të regon për i gambera a.s. me një hadith, El khamru umul khabajt. Që që ka cilësu për i gambera a.s. alkoholin? Në alkoholi është nana e gjithat këqia. E ka qujtë nana e gjithat këqia tjera. Vazhdojnë për i gambera a.s. dhe thot, Men shëri behe, lem jakbeli lehu minhu salaten 40 e jumë. Ka në ajë cilë e pi, do të alkoholin, Allahu nuk e pranën namazin e ti 40 dit. Fe in mate wahie fi batnihi, mate mite të njahilije. E nëse kjo person vdes, edhe në barkun e ti ka alkohol, thot ka vdek me një vdekje të ignorantëve. Me një vdekje të ignorantës, Allah i naruhë. Kjo është dënimi alkoholit. Dhe kjo është alkoholi. Nana e gjithat këqia. Me një transmitim tjetër pejgamberi alayhis salam ka thonë, El khamru umul fawahish. Ka thonë alkoholi është nana e gjitha çthurjeve që ndodhin shoqëri. Dhe gjitha problem. Çfarë thotë? Wa akbarul kabair. Dhe mëkati prej mëkate më të mëdha, do të pirja alkoholit. Men sharibaha waqa ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Thot ai i cili e konsumon alkoholin ka mundsi që ti vërsulet nanës ti, ti vërsulet hallës ti dhe tezës ti. Nga se njeriu kur të pidhë dehat nuk mund me e dallu se kush është nana e ti ose cila është nana e ti, cila është gruaja e ti. Ose cila është motra e ti, cila është gruaja e ti. Dhe kështu mund vjen dej te një vepër e cila është shumë e shëmtuar. Pikrisht siç ka thënë pejgamberi alayhis salam se alkoholi është nana e gjithat këqija. Tregon një rast Uthmani radiallahu anhu, thotë një sahabi i nderuar, halifja i tretë i muslimanëve, për një ngjarje e cila ka ndodhur para umetit Muhammedit alayhis salam. Dhe padyshim kjo do të nuk është ngjarje që e ka ditë vet Uthmani radiallahu anhu, pa e ndëgju për pejgamberit alayhis salam. Thotë se fillimisht largon nga alkoholi dhe e tregon ngjarjen pastaj. Thotë ka qenë një njeri i mirë, do të para umetit Muhammedit alayhis salam, një njeri i devotshëm që vazhdimisht e ka adhuruar Allahun në lartësim. Dhe ka qenë i njohur ky njeri në masë aty. Mirë po një grua e cila ka qenë thotë e pamoralshme, ja ka vënë syrin këtij personi. Edhe një ditë prej ditëve e dërgon shërbëtorën e saj, edhe i thot, shko thirrë filanin dhe thuj se po na vyn ti me dëshmu diçka. Ka se ky ka qenë njeri i devotshëm. Gjithë ja kanë pranuar dëshminë e tij. Edhe ky nuk heziton dhe vjen. Mirë po kur hyn në atë shtëpinë ku e kanë thirrë kinse me bë dëshmi, ai shërbëtori ja mshël dyrt, ka të hyn derisa të arrinte një dhomë ku gjendet kjo gruaja cila e ka ftuar. Kur hyn brenda, kjo gruaja afër ka pas alkohol dhe ka pas një fëmijë. Po të nuk këmë thirë ty me dëshmu këto. Mi po të këmë thirë me ba zina me mu. Nëse spranon një gjatë tilë, me ba i moralitet me mu, atër thot ose pije një gotë alkohol, ose mbyte këtë foshnje. Atër këmë ndohë dhe thot, me ba zina, do të gjunahin është i përbashkët, edhe jemi edhe i asaj. Me mytë fëmijën, pashtun, thot ma mirë po pije alkohol, ka të bajnë veç me muën.
Mi po kur pi alkohol, e myt edhe atë fëmijën, edhe bën zina me këtë gruën, pikërisht ashtu siç ka tregu pejgamberi alayhisalatu wassalam se alkoholi është nana e gjithat këqija. Qase njeriu kur dehet, nuk mundet me e kontrollu veten dhe është në gjendje me bën zina, është në gjendje me myt dikan, është në gjendje me imshu dikuj me kerr ose kështu me radh, Allah i na ruaj. Pastaj thot Uthmani radiallahu anhu, atëherë thot largoni alkoholit. Pasi që ebë këtë shembul, shumë dhe me thamës, thot largoni alkoholit. Ka se thot nuk bahën bashk imani edhe alkoholi. Nuk mund me qëndru bashk edhe imani edhe alkoholi. Thot nëse dyja të bashkohen me një person, atër një nësë ka qare, thot pa e përzon tjetra. Ose largohet alkoholi, ose largohet imani, Allah i narut. Allah i mësë në bërë prej atyre që bindikim të alkoholi. E ne e shojmë se pikrish në këtë natë, trive tanë, festohet me alkohol. Gjdo tavolin e tyne është e mbushur me alkohol. Allah i narut. Qëfar të mire pritet për i kësaj natë, kur gjdo tavolin e tyne është e mbushur me alkohol, Allah i narut. Kjo është denimi dhe e keqja që i sjellët, që i vjen shoqërisë tonë nga konsumimi alkoholit e në veçanti në këtë natë të triton. Një prej dukurive tjera negative që e përcjellin mbrëmjen e maturës është shpenzimi i tepërt. Allah na ka treguar në Kur'an se jemi ndaluar me shpenzu tepër. Çdo vepër e cila kalon masraf ose në teprim është haram me islam. Qoftë edhe ibadet, adhurim ndaj Allahit. Qysh mund me ndodhë kjo? Ti po adhuron Allah edhe po ban haram. Nëse e te pran në adhurim, ban haram. Qëfar ka ndodhë në kone pejgamberit alejsalatu wassalam? Ka ndarë tre persona të shpia pejgamberit alejsalam dhe ka ndash me pyt pejgamberin alejsalam për ibadetin që e ban. Mirë po pejgamberi alejsalam s'ka qëllu aty dhe të përgjigjen e kanë marrë nga familja pejgamberit alejsalam. Ka thonë ai falet edhe flenë. Agjeron, mirë po, ndodhë që e prish, do të jashtë Ramazanit, agjerim në file, edhe thot është i martu me gra. Qëfar me ndodhë këta tre persona? Thot aje është pejgamber, Allah ja ka falë gjinat ati, edhe është i garantu me gjennet. Mirë po, na thot nuk e kem një gjatë tilë, atër njani betohet, thot unë e kam u falë tanë natën, s'kam e fletë kurë. Tjetëri thëtë unë ka me agjeru vazhdimisht, tanë vitin, hitë s'ka munon. Tjetëri thëtë unë s'ka mu martu, nga se si të martohesh, obligimin dhe i familjes, nuk lanë mu përçëndru një badet, të largojnë për i badeti, dhe kështu vendosin këta tre personën. Qëfar ka qenë njeti i tyne, ka qenë i keqë? Për kundra zi njeti i tyne ka qenë shumë i pastër. Dhe të me qenë vazhdimisht në adhurim dhe Allah. Kur jenë për i gamberi, alejselam, dhe i tregojnë se qëfar ka ndohë, atër del dhe e mon një hytbe. Dhe thot, qka jam mërmenja për disa persona që veprojnë kështu e kështu? Thot, unë jam i dërgu me Allah. Unë agjeroj, thot, po edhe e prishi, do t'jashtë Ramazanit. Unë fali namaz natë, mirë për e pushoj. Po thot, jam edhe i martu me gra. Ai thot, që largohet për i sunetit tim, ai nuk është prej meje. Thot, këta persona po vendosin me adhuru, vazhdimisht Allahun me adhuru, edhe pe i ndalon pe i nga mbera, alesan. Pse? Ka se kanë arë me disa gjana, cilat janë tepërt për trupin e njeriut. E qëfar mund themi për ata persona cilë shvenzojnë tepër, për me realizu një thirje djallit malkum, me i shfry epshet e tyne. Kjo është një haram shumë i madhë. Gjdo maturant është e pa mundër pa i hargju 100 euro. E pa mundër është. Kjo është minimalja, 100 euro. Ka që argjojnë edhe ma shumë. Ashtë interesant nëse ne fillojmë me ly pare për një punë të hajrit, i shenë se pikrish këto familje, këtë gjojnë arsvetimet e veta, jo skam, jo rroga vogël, jo kështu, jo ashtu, shkon me ly pare për shkollë, sep. Shkon me ly pare për gjami, sep. Shkon me ly pare për me shtru një rrugë, me bë hajrë për musliman, sep. Ose me nëresh një qeshme atje, sep. Kur të është në pyjtje harami, shejtani a gjanë 100 zgjidhje. Edhe është në gjendje me marë kredit, me sharrua dhe ma shumë në haram,
ose është në gjendje me gjithë hua, vetëm me ja realizu djalit ose vajzës tina, një haram pe i harame, do të shkumjen, mbramjet maturës, Allah i na uzovë gjithë. Do të kjo është shejtani cili lumë me mendjet tonë. Nërsa Allah i lartësu ka thonë, wa kulu wa shrabu wa la tusrifu. Ka thonë, hani e peni, por mos e te pranë. Innehu la yuhibbu al-musrifin. Se me të vërtet, aj, do të thotë Allahu, nuk i donë ata cilët e te pranë. Po hanë, po pinë tepër, Allahu nuk donë ty pse, e ke te pru, e ke mundu trupin tanë. E nëse zdonë Allahu ty, e qëfar ndohë me ty, atër kine fitu hidhrimin e Allahit. E nëse ti e fiton hidhrimin e Allahit, a me ndonë se kime shpëtu në botën tjetër? Asë këtë botë, asë tjetër. Allah i naruj. Për këtë arsye, këtë shpenzime që bon për realizimin e kësaj mramje, gjithë janë haram. Edhe si rezultati i kësaj, ndodhë hidhrimi Allahut lërsumë. Atë Allahu nuk i da ata persona cilët e teprojnë gjanët lejume, mos flasim ata cilët e teprojnë haram. Për këtë arsye, besimtari e ka të ndalume me marë pjesë këtë vend. Nga se këj vend, nga aja, dhe në gjë atje, është në haram. Gjdo cilësi që e merë në ta është haram. Këto ishin disa cilësi kryesore që i cekë. Një për cilësive tjera është bashkimi me zdyqinive. Si mund këtë aty gjana halal, kur janë bashkimi dy gjinive prezent. Aty i treti është shejtani, a i cili nëzit me këto dy gjinive tani. Oshtë interesant se ne me të vërtet e kemë hupë rrugën në borë. Pse femë në mundon një mbules, i ndalohet me vazhdu shkollimin e mesë. Kështë salar kemi arritë. E vënë mbulesën, po do mos më po flokë pe tjerve, kur gjatë tjetër, nuk banë me vazhdu shkollimin. Pse? Nga se tjertë nuk pëdojnë, zanca tjertë nuk pëdojnë me po në gjanre tjilë. Edhe pse së është realitet kje. Ndërsa, shkojnë femnat, njëtët në zanëse, do të në këto shkolla që mësojnë. Mi po shkojnë gjysëm lakuriqe, banë bashkë këtë me një restorantë, me profesora, me drejtore, me krejt, nuk është kjo pengesë për ta. Kur është puna për hajrë, jemi të parë që ikmi dhe ndalojmë ata. Kur të është puna për haram dhe për shërë, jemi të parë që nëzitojmë drejtësoj. Është interesant, e lexova para disa ditëve një lajmë në internet, shkollat amerikane në Vllazni, kanë fillu me nda burra, vajzat pe i djemve. Shumë interesant është. Jam pa besimtar. Mi po e kam pase, mos bashkimi i dy gjinive në mësim, ndikon shumë. Ka se truni i vajzës dhe i djalit, kur të është veç vetë, pa prezencën e gjinis kundërt, është shumë ma i përqëndrum se kur të është bashkë. Dhe kështu kanë fillu me nda shkollat. Dërso ne i thëmë vetës musliman dhe e gjejmë se çdo kun mundohme me i bo bashk zjarmin edhe barutin. Allah i narut. Unë e shpresoj se çdo musliman i cili thot vetës musliman nuk shkon këtë bramjet maturës. Ose çdo prind i cili i thot vetës musliman nuk ja mundson djalit ose vajzës vet me shku në bramjet maturës. Nga sa është e njëjtë si me e kap djalin tanë ose vajzin me hudhë direkt në zjarë, e njëjta gjë është, vetëm se kjo vjen mas një kohë. Dërsa Allahu i lartësu ka porosit që krye familjari me rujt familjen e vetë. Qëfar ka thonë Allah në surën El Hashr? Ka thonë, ja juhalladhina amen, kuën fusekum wa ahlikum nara. Ka thonë, o ju cilët keni besu, prap ju ka drejtu Allahu i lartësu ma tyne, që i thojnë vetës se kanë iman, kuën fusekum wa ahlikum nara, ruani vetën fillimisht, dhe familjen tuaj, nga zjarëmi gjehenemit, wa kudu hennasu wal hijara, lën djekë se cilët janë njerëzit dhe gurët, alejha me laiketun gjiladhun shidat,
këtëzjarë minë mbikëqyrin me lekë, cilët janë të rept dhe të tashpër. La jasun Allah me emarahum, wa jefalun e me ju emarun. Që nuk e kundërshtojnë Allahun në ato gjana që urdhënon, dhe e veprojnë vetëm ata me cilën urdhënon. Sa që në disa transmitime ka arë, do të në komentim të ajeti se Allahu i ka kriju këta melek pa asë një fije më shirë në zemrën e tyne. Skanë më shirë këta melek. Kështu i ka kriju Allahi. Nga se ata janë roje e gjehnemit. Allahi në rujt për ti. Për këtë arsye, kërë familjarë e ka obligim, e ka vajib, a i thmi që ju ka vanë në manet me rujt nga këj zjarë me gjehnemit. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, kullukum ra'in, wa kullukum mes'ulun an ra'iyyatihi. Ka thënë, çdo njani pej juve, është çoban dhe është përgjegjës për tufën e ti që i është dhënë përgjegjësi. Dhe për familjen e ti. Ti si krye familjar, ki mu kanë përgjegjës në ditën e kiametit, për çdo veprim fëmijës tanë që nuk e ke dëku me kohë. Dhe ti e përgjegjës për tanë. Para mendot është nëse e merti një fmi pinz voglim. Edhe i tregon se lakuritësia është e haram me islam. Imoraliteti është haram. Pirja alkoholit është haram. Pirja e duhanit është haram. Filan vepra është haram. Bashkimi mes dy gjinive është haram. Edhe e edukon fmin tanë derin shkollën e mesme në këtë mënyrë. Qëfar jam mërmenja? A kërkon këtë fmi kur ta kryn vitin e 4 me i thonë babës që mëromjet maturësa? Nuk kërkon, ka se kjo është edukun frimi islame. Hiq pa i thonë, a i para prakisht e di se pjesmarja në ta është ndalume. Ka se është ekziston, do thot edukata e prindit. Që të ka urdhnu Allahu me eduku fëmin tanë. Ti e përgjegjës për tanë. Për këtë arsye, do të një përgjegjësi, një faj të madhe e kanë vetë prind. Një faj tjetër e kanë, po ashtu profesorët cilët janë shkak i organizimit kësaj mbrëmje. Çfarë fiton nxënësi nëse merr pjesë në këtë mbrëmje? Çfarë fiton? Ai fillimisht fiton se unë jam njeri i matur, siç ka kuptimin vetë fjala matur. Nuk kam nevojë më vetë prindin, nga se prindi po më pleje me marr pjesë në mbrëmje të tilla. Nuk kam nevojë më me unë shef me pi alkohol ose diçka, nga se vetë profesora tash po pin, unë tash kom hyp me një gradë më të nalë. Do të pej shkollës mes, me kom dalë në fakultet, tash jam njeri vetëdijshëm, jam njeri i matur. Subhanallah është interesant. Nëse çdo maturant e merë dhe qel fjallorin shqip-shqip, edhe e lexon çka do me thonë fjalla matur, ose fjalla maturi, çka do me thonë? Do me thonë që njeri tash nuk je më fëmi, nuk je adoleshent. Je njeri i matëm. Je njeri që di me i peshu gjanat. E di ku është hajri, ku është sherri. Dërsa pikrish ne e gjejmë se këtë natë, kër ju ipët kjo epitet, do të kësaj generate, do të ju ipët epiteti njerës të matur, ata e festojnë këtë titull me veprat më nënçmuese në shoqëni. Me veprat më të ndalume në islam. Allah i na ruaj. E lusim Allah në lartësum që të nabajnë neve dhe juve nga ta që i rrinë largë t'i në punë. Dhe lusë Allah në lartësum që të nëjuzaj familje tona dhe të nëjuzaj neve në përgjithsi. Për fund, e kësha dhanë një këshilë pejgamberit alejsalatu vesselam që nëj ka tregu nga këshilat e Gjibrilit alejsalam. Meleku të më zgjedhën. Ka orë meleku Gjibril, do të meleku më zgjedhën. Ka e ka këshilu? E ka këshilu pe i gamberin më të zgjedhëm, Muhammedin a.s. Qëfar i ka thonë? Ka thonë, ja, Muhammed, ish me shikte fe inne ke me jitëm. Ka thonë, o, Muhammed, jeto sa të dush, dhe po dije se kime vdek. Wa ahbeb men shikte fe inne ke mu fari kuhu. Ka thonë, duje ka të dush, i për mos harose, ka marrë një kohë që ki mund dapi ti. Wa'mel ma shi'te, fe inne ke mujziju mbihi. Ka thonë dhe vepra qëfar dush. I për dije se,
Ka me orë koha kur ti ki më llogarit për ato vepra që i ke bërë. Atëherë kjo është këshilla fundit e jemja për çdo maturant dhe çdo musliman tjetër. Jeto sa dush, dije se vdekja ka më të ardhmë. Duje kat dush, dije se ki mund ndapi ti kur të vdekje. Nuk ki rrugë tjetër. Edhe ban çka dush. Mi po mos mendo se veprat e tua kanë me humbë. Kanë me dal një ditë dhe ki mu vetërën e fillë për to. Atër ke kujdes qëfar vepranë. E kulli kauli hadha, wa astagfirullah li wa lakum fastagfiruhu min kulli dhambi, innahu huwa al-ghafurur rahim.